Në qytetin e Durrësit ndodhet një prej punëve të piktorit të shquar Ibrahim Kodra. Ajo gjendet në familjen e Shabane Radoveshit, gruaja të cilit, Akile Kodra Radoveshi, ishte kushërira afërt e mjeshtrit të madh të Penelit. Ata I kishin ruajtur marrëdhëniet shumë të mira mes tyre duke shkëmbyer edhe vizita në Itali e Shqipëri. Piktura, derisa mbylli sytë e ndjera Akile para 3 viteve, qëndronte në dhomën e saj. Por padyshim që ishte pjesë edhe e shijeve të shoqit, Shabanit, I cili ishte tifoz I flakt milanez e që I kishte rënë në sy edhe Ibrahimit, kur kishin shkuar në San Siro për të parë një ndeshje futbolli. Për këtë arsye më pas, piktori I madh kishte vendosur që kushërirës t'i bëjë një dhuratë të rrallë, pikërisht Paolo Maldinin në vaj. Ku kam qenë 90 në Itali, më ka sjellë pikturë. Ju e solli vetë në Shqipëri? Jo, na dha neve. Na dha me vetë edhe. Përse ju dhuroi pikërisht Maldinin? Maldini që kam qenë tifoz I Milanit unë, si tifoz I shmenur I Milanit. Edhe me që kam qenë tifoz I shmenur I Milanit, më dha këtë piktur në Maldinit. Djali I Shabanit Iliri, edhe ky piktor që jeton në Itali, e për disa kohë ka marrë edhe mësime nga mjeshtri I madh Ibrahim Kodra, flet mbi vlerat e kësaj pikture. Unë kam pas fatin një fjalë të jem në studin e Ibrahim Kodrës, të shoh pikturat e Ibrahim Kodrës, të flas me Ibrahim Kodrën. Më kujtim rrugë ti marr mendimet e Ibrahim Kodrës më fjalë për profesionin që kam dhënë piktor. Për pikturën e Paolo Maldinit, un kam gjel shumë I satisfaksuar më fjalë përkë sepse Shaba baba im më fjalë ka qenë tifoz dhe është tifoz I Milanit. Për këtë më fjalë Ngella I abitu kur rria dhami, I fenë autografin e vetë. Piktori I madh Ibrahim Kodra ka qeni njohur për lidhet e ngushta me vendlinjen e ti. Ndërkohë, si pas poetit të madh francez, Paul Eliar, Ibrahim Kodra njëhet ndryshe edhe si primitivi I fundit I një civilizimi të ri.